përshëndet jemit shtë emisionit një kafe prej shpis. E sot kemi janë në Gjakov, kemi janë në shpin e Qeqa Krelianit me pik kafën prej durve Qeqës. Përshëndet e Qeqë. Mirë se më keni ardhë dhe jam shumë e gëzume më në fund nga një që të pash në këtë ambient pak ma ndryshe se sot që takomi atje në kryet qytet. Kështë që mirë se ardhët në Gjakov. Faleminderit shumë që na ke pranuar në shpi fillimisht. Kënaqësi me qenë në mesin familjar. Kështu që çush po ndihesh fillimisht edhe ma sa kohë po shihemi në Gjakov? Para mendoje, do të thonë nëse jemi pa ka vite kur unë të kom intervistu ty për këngën tënde, atë kujtohet? Po. Tash ti po më intervistoni mu. Ti kena ndru rolet, po thokë. Ndru rolet. Kështu që ka shumë vite edhe ma në fundu pam në këtë ambient që unë se kam me thënë drejten si kisha mendu fare, sepse mos më pa me një qytet ku jetojnë Prishtinë, e marrë me u pa në Gjakov, a pëshe spontaniteti ndryshe. Që që më përfilloj me njerë me pytjen e parë, e mas pytjes dytë për besoj që nga bjene dhe ka një kafe me pima si kena arë në shpe. Po pa tjetër, veç të regoni që a kini qef mjë qitë, kështu saj për këtë pijeve, se për gjana tjera mu më shkon shumë kuzhina dhe kam shumë qef me gati granit, ndërsa ti ki pastorit. Pastorit. Shumë jam mas kuzhinës. Që përfilloj me njerë me pytjen e parë rrët karierës, sa është të vështirë me qenë gazetare sportit në Kosovë? Në Kosovë është e vështirë me qenë doktor shkence se lene gazetare e sportit, sepse ka shumë paragjykime. Ne, si shqiptarë, kemi mendim për gjithë shka. Për gjithë shka kemi mendim. Ne flasim, si kur me pas zbulu qdo djom, ndo një raket, ndo një planet, si kur me qenë ne zbulu së gjonave të mdoja. Qasë shumë marim për gjithësi, për me folë rrëdhë se cilit prej nesh. Dhe në fond nuk është që kemi zbulu në i gjë. Krejt që kemi zbulu, po më duket janë thashtë themet, edhe qysh me folë për njëri tjetrej. Për mu si femër është shumë e vështirë, dhe fakti që janë veç unë një, komentatore edhe analiste, të regon që qenë ka shumë e vështirë me qenë në vendin tim. Se mes me qenë e vështirë kishë me pas ma shumë. Si është me qenë botën e meshkujve, e rëthume me meshkuj, cili ka qenë para gjukimi ose, thashe thome, mëj madhë që i këtë gjuhë për vetën tonë dhe që s'ke mujtë me besu? Nuk e di pse menoj që nuk është e vështirë me qenë rëthume prej meshkujve, sepse unë si vajzë e një futbolistit, granit, unë jam mësu me këtë ambient, kom qenë shumë e vogël kur jam rritë në për fushat, blerta, stadiume, ato që i kemi pas, dhe unë tash se kjo nga jashtë duket tuaj se jam veç unë edhe kritë për rrët jenë meshkuj. Jo, meshkujt, futbolistit e kam vendin në stadium posht atje, unë e kam vendin të gazetart atje. Unë prej veturës, kaloj ka mediat, ka gazetart, shkoj në vendin tim gazetarve, e kry punën tim edhe kthejmë në shpi. Do të thotë, vetëmin gjithë që unë du të me bo, është me i shiku prej s'largu ata që shpolujin. Edhe nga njëherë, me i marë ndo një intervjist, rralë bëj intervjist, apo ma shumë ma ndej mirem edhe me analizimin e ndeshjeve të tyre, për faktin se vetë i kom pa dhe i kom komentu. Në shumë... Po, se më pytje për para, cilë është tashë themja. Që e ke dëgju? Që e kam dëgju, tashë themi, ka, dhe më thonë, plotë tashë theme, sa që së përdi me vequ në do një granit, po ka shumë tashë theme që më duken absurde, tashë themi, ose ma mirë me thonë, do shta etiketimi ma palidhi është kur thonë, hajtë se ja ka njës kjo dje për shambull, para dy viteve, a nuk e din që unë këtu i kam në profesion, stash punës, bile dhe pensioni, kur të mdel, kam më ndalë shumë i lartë, se kur dalë në pension, kam i bo 40 e sa vite karierë, kështë që ose 50 e sa, kështë që unë i kam fillu qysh 16 vjeqë, edhe në Radio Televizionin e Kosovës kam fillu qysh para 23 viteve, mu i me thonë, si fëmi. Kështu që për mu, absurditeti maj madhe është kur thonë, hatë si ja ka njës kjo dje. Ndo shta për faktin se ditët e sotme, sukseset po vinë brenda natës të femrave dhe të meshkujve, edhe po mendojnë që dhe gjenerata a jonë, një, do të thotë, dulë sot kjo është shpërthe o sot. Jo, komponu 20 e sa vjetë për më mundonë që kjo shansë dhe për marit kulmin e karierës. Tu... Sa bukur ka dalë nusja, mashallah. Falënderit shumë. Spakt afrona.
Ama kështu. Faleminderit për kafën. Edhe është duke bërë një vap shumë e madhe, edhe patjetër që nevojitet edhe freskia me ujë edhe me gjitha gjërat, por ndryshe unë nanën e kam, po ashtu një grua e cila kujdeset ekstrem për shtëpi, është super kuzhiniere edhe më ndihmon për gjithçka granit, me thënë drejtën. Këtë që sështë mami në shpesët, se këm pas qef me pas edhe ato pjesë të kafës, thonë. Po, next time. Po, mami është duke, në fakt është duke punu për disa gjanat veta, se kisha pas qef mi ditë dhe opinionin në nanës teme, qëfar qike është qeqa. Një intervistën tjetër. Një intervistën tjetër. Se nanat kosovara ke po, për çka kosovaret janë shumë perfekte, janë multitasking gjithë çka. A e ke vrejt se qysh janë rritë vetë e transmitoj mandi edhe të vajzat, ashtu adin, kujdes se kush ka me të martu qika jeme. Shohem kafën fillimisht. Hajde, edhe pëse e nëzit. Kjo më shindurët. Ti tha e donë me pak shëqer. Me pak shëqer. Ja, me lëvet. Shumë se paka? Jo, perfekto, është lumë shindur. Sa e mi në kuzhin për gjithësi? Po jo më shumë e mirë se... Qka bën ma me qef? Ma me qefa ushqimet që jenë tradicionale. Granit, më pëlqenjë shumë. Oh, nësët, qështojnë me shti pak pare që aty përfuni. Ushqimet tradicionale më pëlqenjë shumë. Po unë jam obsesionu në mas brumnave. Kukuzët i kam shumë pik dopt. Ranit në pëlqenjë shumë brumna që janë këto leqenik. Ose për shambull ato pet që i bojmë ne në Gjakov e i përzi me bylmet. Këtu ma ndi i hajmë edhe samon me së gjuk. Kime na i devon edhe me ta qit pak samon me së gjuk. Po, kismet. E kështu me radhe, dhe pse tash është vera, po zakonisht në pëlqenjë shumë e bodhe brumna. Kam qef me eksperimentu me brumna shumë. Do të thëtë, je gatshme për martes. E gatshme për martes? Me qenë se pun po, me përgatit po. Me ndo të ashti do me thonë martes a në Kosovë, njëherë du të me him provim, atin me gatu halon. Shumë normal. Atere, a je gatshme. Shka kokë, gajeta private. Gajeta private, a di qa thëmë une, mos me qenë private, nuk i thojnë private. Kështu sytë për të vizlojnë, do me thonë në mirë është. Po, me thonë të drejten, unë qëllimi jam granit, është gjithë më vishë lumëtun me qenë. Seriozisht, adin, kur pysi njerëzi që kisë qefë me pasë njëtë, kom qefë shumë e lumëtun. Me thonë, parja nuk është eransish me gënjejmë, se e kujtoj një shprejë, thështë, a është parja gjithë shka, nuk është gjithë shka, po të krymë punë për shumë qka. Po, ka njerë thëmë që kësha pasë, oke, me pasë shumë pare, shumë, po mos me kone lumë tonë. Kështë që po du vishë lumë tonë të njetën me kone, se ma ndi tjerat, edhe shëndeshme. Shëndetim vitë gjitha. Do të thëtë nuk përna zbulen asgjë më shumë saj për këtë lidhjes, në regullë. Që shë a tha saj për këtë lidhjes, ta së përna zbulen kur gjoa. Ba, e në lidhja jo? Jo, nuk jam lidhje ekskluzive. Pa e mderit. A kështë pa vetën me... U martu ose me fillu me një lidhje me një futbolist për shambull? Gzim. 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 Me një futbolist, une, mashkulli im, du të mu duk si sportist mas pare. Nuk mu i me paramendu vetën me meshkujt cilë t'jën në bipesh, seriosisht, atin po të rëguna asin qertë, ose që nuk kanë kujtës ndaj pamjes vetë fizike, në atë aspektin fizik, do të dhëtë me qenë shumë fleksibil edhe nuk kom kërkesa, unë kom thëmë mu nuk kom përqenë me shkujtë bukur, s'ka nevoj me qenë bukur, bukurja për femra, po unë kom qenë ma shlejmë mu dokë si sportist, se jëmë rritë me një babi cili vazhdimisht usilë shpjega pas trupin e bukur si ta mën futbolist, kështë që s'mojnë me paramendu vetën me dikon tjetër që nuk është fit kështu, s'ka nevoj me qenë futbolist, unë e du ma shkullin e sukses shumë, granit. Kom qef me konë shumë i sukses shumë në atët që e bënë. Nuk do me thonë me qenë i famë shumë, as i popularizum, se dalon fama prej popularitetit, po menoj i suksesi prej popularitetit, se tash as i famë shumë, as i popularizum. Do ashtë ta me thonë, nuk është me rëndësi me qenë i popularizum, me rëndësi është me qenë i sukses shumë, ma shkullë jemë. Në regullë, atëherë besojmë që unë do t'jemi në safirë ndasëm.
Pa tjetër që po, ja, s'pon kur qysh. Në këtu këtë ditë më smartin, do pësëm. Si e ti e shumë gazmor. Atë kanë tonë që e shumë gazmor. Po, kështu që, pa tjetër që po. Po du pak me undalë të rjetët sociale, me qenë se shpesher i aktive, edhe shpesher merë komente të shumëta. Qka këshë mujtë me thonë për pjesën e rjetëve sociale në përgjithësi? Po, nuk e di pse ka njerëzit për shambull një loj mendimi, a une nuk kom Instagram ose Facebook, une jam person që jam shumë privat, kështu ashtu për mu, është pa lidhje ti nëse ki jetë sekrete, jo private, se dalën jeta private për jetë sekrete. Është vendimi se cilit, une kom profesionin edhe zakonisht përshka egzistojnë sektoret e marketingut, shpenzot asë shumë para për marketing për me shqit një produkt. Unë vetë jam figur që unë du të me shqit produktin tim, e produktin im janë emisionet. Edhe normali që du të me pas rjetin social. Mirë po, du është me menazgju. Pytje pas pytjeve, po kalojnë pak edhe tek... Sa të ka marrë malli për një person? O, shumë, më ka marrë malli ekstra, se diqysh edhe kur të flitet për të, unë shumë emocionona, sepse e kom shumë pik dopt edhe nëse më pyt dikush kush është idulli jëtë, a mund është me paramendu ti që idulli im është motra ime. Imagina e dikush kritojnë për shumë për njerës të hujtë famë shumë që jenë rritë me të, a unë flokin e kumë rritë motra ime në këtë ras floka Krelani që më ka marrë shumë malli. Sa vite që nuk e këtë aku? Po hin viti dytash, po dalim vitin e dytë edhe shpresoj që me pas oma në shpejt, floka ka vendos me jetu në Amerikë, sepse ju artistat e keni një gjë që nuk e lejoni fatin e ju i ndorën e një realitetin prej vendit ku keni lindë, po e kryoni jetën e ju i të bazun fantazit që i keni, dikush ka sukses, dikush jo, po të pakten mos me vdek duke mos u mundu, e floka fatë mirësisht edhe ne jemi shumë të gëzumë si familje, i ka dojnë ma mirë si që ka mendu jetë në Amerikë. Pra netë edhe është shumë e lumë të ratje, edhe është duke, është në finalizim dokumentave, edhe unë përshpresoj që me posë sa ma shpetë se shumë ka marë mali. Së më i pat pytë, qka ka të reka flaka, është të punu, a është fokusu vetë në punë, apo pak edhe një jetë private, na i dash një jetë, diqka? Ma, flaka, ne jemi të hapura, kështu... Po, edhe për këtë arsye, po ju pysë shumë direkt. Flaka, do me thonë për momentin, e ka jetën pa u përfshi ajo emocionale. Emocioni vetëm për të është muzika, edhe jeta që është duke bërë atje, është sistemu shumë mirë, për momentin është single qika, se edhe të kishë pas në esen të reonë, s'kësha këmëcu me folë, se ajo duhet vetë me folë, po unë po të garantoj për momentin që nuk ka diçka të re, për pas suksesit që është duke e pas atje. A po menon me ndru profesionin, a na me bona i projekt, a diçka, po gjithë qeqen kemi me pa në sport? Unë me thënë drejten, granit gjithmonë kam e qenë futbol, që e qenë gjithmonë du të ashenim futbol, sepse është diçka për cilin kom investu shumë ko, edhe di që kanë nevoj generatat e ardhshme për një referenci unë, për shkak edhe të mentalitetit që kemi, që nëse lodhë unë pastaj që amur vesh. Nuk kom qef mu dërzu, e saj për këtë ndoshta dhe profesioneve tjera ose shtesave tjera, ndoshta me ndonjë produkt muj me ardhë ose me ndonjë lindë veshjeve ose ditë shka tjetër që është pak të merë ma pak ko edhe është ma arktuse dhe që s'ka të bëj shumë me sportin. Po që që në pension ka me dalë në sport edhe pse në gazetari nuk ka pensionim, kështu që deri në frymën e fundit. Faleminderit shumë për kohën, faleminderit për kafën dhe faleminderit që na mirëprite në shtëpinë tënde në Gjakov. Faleminderit shumë që keni ardhur, ka qenë shumë nxehtë, ju lumshin këmbët, themi ne këtu, edhe ju uroj punë të mbarë. Faleminderit shumë.